Mjedisi i kryeqytetit shqiptar vazhdon të jetë i ndotur dhe problematik, por disa grupe të rinj kanë kryer këtë dimër mbjellje të shumta për të gjelbëruar Tiranën dhe për të pastruar sado pak ajrin e saj. Ata janë mbështetur nga punonjësit e bashkisë, të shëndetësisë dhe të ushtrisë për të realizuar nismën e tyre, e cila ka tërhequr vëmendjen e shumë të rinjve përmes rrjeteve sociale. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Një grup të rinj nga Fakulteti i Arkitekturës dhe Urbanistikës në Universitetin e Tiranës ju bashkuan sot veprimtarëve të mjedisit të mirënjohur tashmë si lëvizja mbill pemën tënde. Ata mbollën së bashku 100 fidan pemësh rreth fakultetit të tyre dhe në lagjen pranë këtij bloku universitar të njohur si Pallatet Partizani. Jam Erli Pinari, student arkitekturës të vitit të 5. Kjo është një nismë studentëve dhe pedagogëve të Fakultetit të Arkitekturës dhe Urbanistikës në bashkëpunim organizatën mbill pemën tënde dhe Bashkinë e Tiranës. Falenderojmë pedagogët, iniciativën e studentëve, gjithashtu edhe bashkëpunimin e komunitetit. 21 marsi është shpallur nga Kombet e Bashkuara si dita ndërkombëtare e pyjeve, pra si një shtys më shumë për ndërgjegjësimin e qytetarëve mbi rëndësinë e pyjeve. Por lëvizja mbjell pemën tënde ka mbi 2 muaj që vazhdon të mbjell fidan pemësh në zona të ndryshme të kryeqytetit, pasi ka mbjell mbi 1200 fidan të bler privatisht nga qytetarët me afro $4. Ajo është tashmë lëvizja më e gjatë dhe më frytëdhënëse në dobi të mjedisit problematik të kryeqytetit, duke tërhequr pas vetes qindra prindër, fëmijë dhe të rinj student. Mbjell pemën tënde është një aksion i banorëve të Tiranës. Deri tani janë mbjellur 1225 pemë, ku 100 pemët e fundit janë shtuar nga Fakulteti i Arkitekturës dhe Urbanistikës, me ndihmën e studentëve dhe profesorëve, duke qenë se janë dhe arkitektë rinj për të rregulluar edhe ambientin ku ata studiojnë dhe jetojnë. Ne kemi mbjellur deri tani pemë vetëm në Tiranë, por ky aksion është përhapur edhe për herë të parë në Dëllënj të Vlorës, me 35 pemë të mbjellë në qendrën e fshatit. Nëse stina shkon mirë, ne do përpiqemi që aksionin ton ta zgjerojmë edhe për 2 javë të tjera në Tiranë dhe në Shqipëri. Lëvizja qytetare mbill pemën tënde është një veprimtari vullnetare ku çdo njeri është afruar me dëshirë dhe ndihmesa sado modeste. Ftesa e këtyre të rinjve është e thjeshtë: njerëzit të bashkohen në një punë vullnetare që t'i shërbejë qytetit nga ana e tyre personale, për dhënë një mësim qytetarie duke kthyer lagjen në një hapësirë të gjelbër, duke kujdesur secilin në distancë për pemën e vet. Në mbjelljet e sotme pranë Fakultetit të Arkitekturës dhe Lagjes Partizani, studentët shqiptarë bashkuan edhe disa të rinj italianë që dhanë ndihmën e tyre për pastrimin e mjedisit të Tiranës. Siamo contenti di qui aver fatto questa esperienza, speriamo che possa portare a qualcosa di migliore, più grande all'interno della città. Jemi të kënaqur që u bën pjesë e kësaj përvoje në Shqipëri, e cila filloi dhe u zmadhua pak nga pak brenda Tiranës dhe më pas do të përhapet edhe në qytete të tjera. Dëshirojmë shumë që këto fidan që mbollëm ne sot me studentët shqiptar të rritën dhe të bëjmë pemë të mëdha pas disa vitesh. Dëshirojmë shumë që kjo nismë për të mbjellë pemë dhe për të gjelbëruar Tiranën të zgjerohet sa më shumë dhe të krijojë një histori të gjatë pozitive. Po mbjellim disa pemë në sheshet publike të Tiranës për të përmirësuar mjedisin dhe për të ndërgjegjësuar qytetarët mbi problemet e mjedisit. Kjo është një përvojë pozitive edhe për ne, thon Eriko, Andrea dhe Marco, që kanë ardhur nga Italia dhe që ju bashkuan ndihmës mbill pemën tënde sapo dëgjuan për të. Shpeshherë njerëzit janë kurioztar për gjitha gjërat që ndodhin kur mbillen pemë, por ajo që duam ne si të rinjtë të Tiranës është që gjithë kujdesemi të paktën në distancë për pemën tonë, sepse ka patur njerëz që i kanë porositur pemën nga jashtë dhe nuk kanë mundur që t'i mbjellin vetë, po i kemi mbjellur ne prej tyre. E vetja kërkesë që ne i bëjmë banorëve të Tiranës dhe zonës së bllokut të pallateve Partizani është që gjithë njerëzit të paktën të dalin, të kujdesen dhe t'i ujisin pemën që ne kemi mbjellë për ta dhe për veten tonë. Lëvizja mbjell pemën tënde nisi rastësisht në janar nga disa të rinj që menduan të bëjnë diçka për qytetin e tyre. Suksesi i tyre u shtua edhe më tej nga përdorimi i rrjeteve sociale, ku njerëzit mësuan se me $4 mund të blinin dhe të mbillin një fidan peme me emrin e tyre, me emrin e fëmijës dhe të afërmve të tyre. Ata u mbështetën fort edhe nga bashkia, ushtria, mjekësia dhe nga qendra banor, që i përgëzojnë dhe i ndihmojnë kudo që i shohin. Për këtë vit janë edhe 2 javë mbjellje në kryeqytet, ndërsa vitin tjetër ata do të shtrihen në të gjithë Shqipërinë. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.